Sajmiri shfaqet sërish i vetëm në rrugët e Gjermanisë. Nuk është as Meri dhe as ndonjë vajzë tjetër për krah tij. Pas mbylljes së spektaklit, emisioni vijon debatet nëse Sajmiri e gjen apo jo vërtet nusen. Ai ka ndarë një foto ku është shfaqur sërish i vetëm. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Sajmiri tregoi se ndodhet ende në Gjermani, ndërsa kurreshtja e ndjekësve të tij në Instagram ka qenë sërish e madhe. Kush ja bëri foton Sajmirit? Dikush e pyeti nëse ja bëri Meri, ndërsa dikush tjetër tha se është Generda që bën fotot e bukura. Të tjerë bëjnë thirrje të lënë të qetë dhe të vendosë në qetësi. Sajmiri pas spektaklit zgjodhi Merin, për të cilën tha se do të njihej përpara se të vazhdonte në martesë, por u largua pak ditë më vonë drejt Gjermanisë. Sa kaq Meri vazhdon të jetoj në Shqipëri, janë të shumët ata që besojnë se nuk ka asgjë mes Sajmirit dhe Merit për të pretenduar ndonjë martesë mes tyre në të ardhmen.